të rinjt flasin vetëm të rinjt. Vetëm të rinjt njohin problematikat dhe interesat e bashkëmoshatarëve të tyre. Ndaj mbrojtjen dhe pushimin e zërit mund ta bëjnë vetëm ata. Një bashkëkriminor rrit peshën e votës sonë. Frika çdo epoke ka qenë gjithmonë rinia. Ndaj t'i japim vlerë, t'i japim peshën e merituar votës sonë. Të bashkohemi për të votuar të gjithë.